Ekstradojt nga Anglia drejt vendit ton 35 vjeqari nga kuksi si granit shehu, i dënuar me 16 vite burg në të të 2018-ës. Shehu u kap në Angli në 20 shkur të këti viti, pasi drejtësia shqiptare e ka dënuar për vrasjen e kushëririt të ti. Njarja në fjal, ka ndodhur me 16 shtator të 2015-ës, ku granit shehu vrahu me 12 goditje thike, djalin e gjagjajt, Milazim Shehu. Viktimën e qëlloj të kdera e shtëpisa këti të fundit, i cilin dëroj jetë në spital. Nga jetimet e prokuroris, ka rezultuar se një ka ndodhur për motive të dopta. Pasis i pas familjarve, vajza e të ndjerit, i kishte vjedhur granit shehut në banes, një sasi prej 12.000 lek të reja. Një pretendimi tjil nuk është pranuar nga mila shehu, ndërsa të dy ata janë konfliktuar me styre, duke quar diri në përdorimin e thikës. Gjukimin dajti është kryer në munges, ndërsa Prokuroria e Tiranës i kërkoj gjukatës dënimin e të pandehurit me burgim të përjeqëm me akuzën e vrasjes me paramendim.